Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Liderët e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor kanë nisur konferencën e përbashkët rajonale që ka të bëjë me planin e rritjes për Ballkanin. Fondet e premtuara nga Komisioni Evropian janë 6 miliardë euro, të cilat do të jepen në formë të granteve dhe kredive të buta për investime kapitale në përafrimin me BE-n. Mirpo, para kusht për përfitimin e këtyre fondeve janë reformat e kërkuara, ku në qendër është krijimi një tregu të përbashkët rajonal, por edhe adresimi i reformave, sidomos në fushën e sundimit të ligjit, si mënyrë për tërheqjen e investitorëve. Atje i kemi gazetarën ton, Leonora Berbatovci, e cila na sjell zhvillimet më të reja nga Shkupi dhe samiti që po mbahet. Leonora, përshëndetje, nëse më dëgjon, po e kaloj linjen të kjo për të dhënë më shumë detaje. Po, përshëndetje Djelza, në fakt është duke vazhduar takimi i liderve, 6 liderve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, së bashku edhe me përfaqësues të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku siç e thatë edhe ju, në fokus të këtij takimi janë fondet e ndara nga Komisioni Evropian për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, përkatësisht 6 miliardë euro si ndihmë për përshpejtimin e procesit të afrimit të vendeve të Ballkanit me Bashkimin Evropian. Ky takim po mbahet me dy herë të mbyllura, ndërkohë që rreth orës 12 e 15 është paraparë edhe një konference përbashkët për media dhe presim të shohim nëse do të ketë rezultate konkrete nga ky takim dhe nëse do të ketë një dakordim të themi ashtu të liderëve të Ballkanit rreth asaj që është në fokus në fakt që është tregu i përbashkët rajonal. Para këtij takimi secili prej liderëve do të thotë që përfaqëson në shtetet e Ballkanit, kanë bajtur një deklaratë të shkurtër para medjave, duke shfaqur shpresën se do të arrijnë që së bashku si vendet e Ballkanit të afrohen përmes BE-s, natyrisht edhe përmes fondeve, mirë po për të përfituar nga këto fonde, siç e tha edhe kryeministri Albin Kurti, që po përfaqëson Kosovën në këtë summit, fillimisht duhet të bëhen reforma të cilat janë kërkuar dhe plotësohen para kushtet e vëna nga Komisioni Evropian. Mes tjerash, do të thotë kryeministri Kurti theksoi se në këtë takim sot do të dorëzoj listën e reformave të diskutuara, ku në qendër është reforma e administratës publike, ndërkohë që ditët në vijim Kurti ka paralajmëruar se do të dorëzoj listën e projekteve indikative, do të thotë për të cilat edhe do të jepen fondet e Komisionit Evropian, ku në krye të këtyre projekteve sipas Kurtit është agenda e gjelbër. Kurti në fakt ka qenë më i qartë në aspektin e projekteve të cilat do të dorëzohen, ndërsa liderët e vendeve të tjera nuk kanë treguar nëse do të dorëzojnë ndonjë projekt konkret ose cila është lista e projekteve të tyre e konkrete. Gjithsesi, gjithçka pritet të shihet pas përfundimit të këtij takimi dhe pas deklarimeve të cilat do të japin liderët. Ne do të jemi në transmetim të drejtpërdrejtë sapo ata të dalin nga ky summit. Natyrisht, e thash edhe më herët, edhe nga përfaqësues të BE-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ky summit është cilësuar si një rëndësie të veçantë, duke qenë se siç e theksuan ata, tregu i përbashkët është parakusht për t'u afruar me Bashkimin Evropian dhe një mekanizëm për lëvizje më të lirë të njerëzve dhe natyrisht edhe kapitalit pa bariera. Ne për çdo informacion tjetër do të jemi sërish në lidhje të drejt për drejta dhe natyrisht se në kohë reale do të ofrojmë atë se çfarë realisht pritet të ndodhë në këtë summit dhe nëse do të ketë rezultate konkrete. Po, Leonora, faleminderit për këtë lidhje dhe për gjitha informacionet që na i solle për këtë edicion të lajmeve. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, gjatë fjalimit në konferencën e Bashkimit Evropian për rritje ekonomike të rajonit, tha se ka ardhur me listën e reformave të diskutuara, derisa në ditët në vijim ka paralajmëruar edhe paraqitjen e listës së projekteve indikative. Kurti ka për të ditur se te pjesa e reformës në qendër është reforma administratës publike, derisa te pjesa e projekteve agenda e gjelbër u prim projekteve që do të prezantohen nga Kosova. Vlerat e Bashkimit Evropian duhet të bëhen reforma tek ne, ndërkaq mbështetja e Bashkimit Evropian duhet të jetë edhe financiare. Plani i rritjes nënkupton 6 miliard euro,
për rajonin ton, me qëras të sasia e mjeteve që merret, varet nga punët e mira që bëjmë dhe nga performanca e sukseshme që e tregojmë. Republika e Kosovës sot do të dorëzoj listën e reformave të diskutuara, ndërka që në ditët në vijim do të dorëzojmë edhe listën e projekteve indikative. Sa i përket reformave, aty në qendre kemi reformën administratës publike dhe të menaxhimit të financave publike, ndërka që të projekteve i kemi ato për agendën e gjelbërt, digitalizimin, investimet në sektorin privat dhe ngushtimin e hendekut infrastrukturor. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski është në Nikoqiri takimit të liderëve nga rajoni, kushtuar planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor të miratuar nga Komisioni Evropian. Ai në hapje të këtij takimi tha se do të flasin për planin e zgjerimit të Ballkanit dhe për reforma drejt BE-s. E kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se ky është takim shumë i rëndësishëm rreth hapit të madh për afrimin me BE, më falni. A i theksoj se kjo është mundësi e mirë që vendet e Balkanit të punojnë së bashku dhe t'i vendosin para qytetarët e talon prapa politikan dhe historin. Ndërsa Kryeministri Malit të Zi, Miloj Kospaj, shtan se kjo konferencë është mundësi për investitorët e Balkanit Perëndimor, kurse përfaqësuesi i BE-s Jan Kopman, than se është e rëndësishme të shohin se si vendet po punojnë në reforma për të përshpituar rritjen. Ndihmësi i sekretarit të shtetit James O'Brien theksoi se nëse bëhen reforma të caktuara nga vendet e rajonit, atëherë qytetarët e tyre lëvizin më lirshëm drejt BE-s, duke përfshirë këtu edhe kapitalin. E presidenti i Serbisë tha se është rëndësishme që ditët në vijim të procedojnë me nënshkrim të protokolleve. Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu tha se drejtësia duhet të veprojë për vrasjen e Lulzim Fejzullahut dhe se dorasit duhet të marrin dënime meritore. Përmes një shkrimi në profilin e saj në Facebook, ministra tha se kjo ngjarje tronditëse prek ndërgjegjen tonë qytetare dhe tërheq alarm institucional për edukim të mirëfillt të fëmijëve. Ajo ka drejtuar edhe kritika për mediet, të cilat publikuan pamjet e rënda nga momenti i rrahjes brutale të 18-vjeçarit, i cili vdiq dje. Haxhiu theksoi se njërën anë ka mungesë të theksueshme të emisioneve edukative e emancipuese dhe në anën tjetër me nxitim shpërndarje të pamjeve të dhunës e vrasjeve, duke shtuar se kjo nuk është në rregull dhe si e tillë nuk mund të pranohet. Kryetari i Partisë Republikane në Serbi, Nikola Sandulovic, i cili javë më parë u rrah brutalisht nga bija serbe, vetëm se vendosi lule në varezat e familjes Jashari në Prekaz, në një intervist ekskluzive për RTK, tha se do të vazhdoj të kërkoj që të hetohen deri në fund të gjitha rrethanat e dhunës që ka përjetuar, arrestimin dhe veprat për të cilat akuzohet. Samo tukli, tukli. Më rrahën dhe më kërcnuan mua dhe familjen time. Kjo tregon se në çfarë lloj sistemi jetojmë. Unë nuk do të ndërhyj dhe ndikoj në hetim për asnjë moment, por do të kërkoj përgjegjësi të plotë për atë që më ndodhi. Nëse ka drejtësi dhe nëse prokuroria në Serbi është e pavarur, atëherë do të zbulohet rasti im. Çfarë krimi është nëse vendos lule mbi varrin e një vajze të vrarë 7-vjeçare? Ku ka faj ajo? Kushdo qoftë baba i saj? E bëra si njeri, si baba, si bashkëshort, si lider i një partije politike e së cilës është paqja dhe pajtimi në rajon. E konsiderova si detyrim njerëzor dhe moral të shprehë respektin për një vajzë shqiptare në këtë rast. Përfaqësuesi i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, edhe këtë të diel ka bërë përmbledhjen e aktiviteteve javore përmes një shkrimi në profilin në Facebook, ku ka paralajmëruar hapat e ardhshëm në dialog, por pa treguar më shumë. Tani është koha për të ripërqendruar plotësisht në hapat e ardhshëm në dialog, ka shkruar Lajçak, ku ka treguar për kthimin e tij në Bruksel pas qëndrimit në Davos të Zvicrës, ku ishte takuar edhe me presidentin e Serbisë, Aleksandar Vučić.
Kosova përkujtoi arkitektin e pavarësisë së saj. Në 18 vjetorin e vdekjes, presidenti historik Ibrahim Rugova u përkujtua me homazhe, akademi përkujtimore e deklarime të ndryshme nga politikan vendor e ndërkombëtar. Mbi të gjitha, u çmua kontributi i tij në ndërtimin aleancave të forta që bën të mundur më vonë edhe pavarësinë e Kosovës. Në këtë ditë u paralajmërua se qeveria së shpejti do të nisë punimet për restaurimin e rezidencës së Rugovës. Kryeministri Indis Modi ka përuruar një tempull hindu i cili u ndërtua në vendin e rrafshuar të Xhamis Bambri, gjë e cila kishte shkaktuar trazira. Kryeministri Indis Narendra Modi ka inauguruar një tempull të perëndis hindu Ram në qytetin Ayodhya. Tempulli zëvendëson një xhami të shekullit 16 të rrafshuar nga turmat hindu në vitin 1992. Prishja xhamis kishte shkaktuar atko trazira mbarkëmtare në të cilat vdeqën rrët 2000 njerëz. Në mesin e të ftuarve kanë qenë edhe yjet indian më të njohur të filmit dhe lojtarët e kriketit. Por shumë indian dhe shumica e opozitës e bojkotuan atë duke thënë se Modi po e përdorte për përfitime politike. Zgjedhjet e përgjithshme pritën në Indi në muajt e ardhshëm dhe rivalet politik të Modit thonë se partia qeverisëse Bharatiya Janata do të kërkoj vota në emër të tempullit në një vend ku 80% e popullsisë janë hindu. Kritikët kanë akuzuar gjithashtu qeverinë se e ka tepruar me atë që në thelb është një fest fetare në një vend që sipas kushtetutës së tij është laik. Ndërtimi i tempullit përmbush një premtim nacionalist hindu prej dekadash për të ndërtuar një faltore për perëndinë Ram në Ayodhya. Shumë hindu besojnë se Ayodhya është vendlindja e Ramit dhe xhamia Bambri u ndërtua nga pushtuesit musliman në rënojat e një tempulli Ram në vendin e sakt ku lindi perëndia hindu. Lëvizja për të ndërtuar një tempull në të njëjtin vend ishte një faktor kryesor që shtyu partinë e kryeministrit BJP të ngjitej në pushtet në vitet e 90-ta. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Bashkë takohemi në edicionin orës 12. Faleminderit për vëmendje, mirëpafshim.